Kush po e drejton botën aktualisht? Ata drejtojnë të gjitha institucionet financiare. Ata blejnë politikan. Ju mund të merrni shumë të mëdha parash dhe më pas të filloni të blini njerëz. Me lejonit ju them se nuk është presidenti ai që ka kontrolin. Por kush është ai? Fondet mbrojtëse, BlackRock, bankat. Këta djem drejtojnë botën. Disa ditë më parë ne publikuam një video kompaninë që zotëron botën, por atëherë kishim vetëm informacion të dorës së dytë. Tani kemi këtë djalë, Sergei Varley, një rekrutues BlackRock, që i ekspozoi të gjitha, falë një operacioni të fshehtë nga James O'Keefe. Së pari është fjalia. Unë do t'ju jap $500,000 tani, pa bërë asnjë pyetje. A do të bënit atë që duhet bërë? Identiteti dhe paqëndrueshmëria krijoj mundësi për të bërë fitime për biznesin. Kjo është për te tyre. Pra, tani nga vetë goja e ti, tu është edhe një udhëzues i thjesht, se si të sundoni në të vërtet botën. Ne jemi bërë vetë për dokumentar mbi luftën dhe krimin dhe fuqinë e parave, në mënyrë që të mund të shihni botën për atë që është në të vërtet. Një lojë gjigante e fitimit të pushtetit, ju nuk mund të dilni nga kjo lojë në asnjë mënyrë, kështu që në vend që të jeni viktimë, se të mos mësoni të jeni një lojtar më i mirë. Prindrit tuaj, mësuesit, miq dhe shoqëria nuk do t'ju mësojnë kur asgjë nga këto. Hapi numër 1 për të sunduar botën. Së pari duhet kontrolloni një shumë maramendse parash. Dhe do të shihni që parat ju çojnë në tryezën e zotrinjve të rëndësishëm. Dhe kur të jeni në këtë tryezë, këtu do të kuptoni që është pikërisht vendi ku mund filloni të ndikoni në mënyrën se si funksionon bota. Kushdo që dëshiron të hyjë në politikë, kthehet në kukull. Sepse ata që realisht drejtojnë botën janë 150 persona dhe janë të gjithë burra. Perioda që drejtojnë është e pafund. Ata kontrollojnë shumicën e aseteve të rëndësishme, që kontrollojnë flukset e parave, dhe këta nuk janë si përmarës të teknologjisë. Politikanët do të komandohen gjatë 5 apo 10 viteve të ardhshme nga njerëzit që janë me të vërtet poshtë duke të requr fijet. Dhe kur ju të shihni pas perdes dhe të kuptoni se si funksionon kjo botë, të kuptoni se është krijuar në mënyrë të padrejtë, vetëm për t'ju përshtatur atyre dhe pasardhësve të tyre. Rregulli i parë i biznesit është të depërtosh dhe të jesh pjesë e tavolinës së zotrinjve të rëndësishëm. Ky është rendi i parë i punës, dhe mënyra se si bëhet kjo është duke dëshmuar gatishmërinë për të bërë atë që bëjnë ata, ashtu si e bëjnë ata, dhe pastaj ta bësh më mirë. Në fund të ditës, edhe ata njerëz janë. Nga kurioziteti do të hapin derën dhe do të lënë edhe ty të qëndrosh brenda, nëse kuptojnë që shton vlerën e asaj tavoline. Por, çdo gjë fillon me para. Ju fitoni, diversifikoni, fitoni, vazhdoni të blini, shpenzoni, dhe merrni më shumë dhe në një moment caktuar, niveli i rakjeve të zemrës është super i ulët, sepse keni investuar në 10 industri të ndryshme, që nga pijet e deri tek teknologjia. Dhe nëse njëra prej tyre dështon, nuk ka rëndësi sepse keni 9 të tjera për t'ju zgjedhur. Menaxhimi i rrezikut është në thelb të çdo qenie në hapësirën financiare. Dhe ka të bëjë me paratë që fitoni, nuk duhet i lejoni ato të paksohen. Do të keni mundësinë t'i përdorni ato para shumë e shumë herë, si dhe të merrni pak nga çdo gjë. E pra, rritja eksponenciale është ajo që do t'ju ofrojë një shumë të madhe parash në fund të vitit. Kjo është ajo që bëri BlackRock. Sot, BlackRock ka më shumë se $9 trilion asete nën menaxhim dhe kuptohet se çfarë do të thotë kjo. Kjo do të thotë që nëse BlackRock do të ishte një shtet, do të ishte shteti 4 më i madh në botë, duke të kaluar vetëm nga Japonia, Kina dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra BlackRock në cilësinë e një shteti do të ishte më i madh se Gjermania, Franca, Kanadaja apo Italia. Ata zotrojnë 1% të çdo kompanie që është monopol, si Microsoft apo Apple. Kështu që BlackRock tani në këtë pozicion, jo vetëm që ka këtë ndikim të jashtëzakonshëm mbi çdo kompani gjigante, por tani nëse ata do të vendosnin të tërhiqeshin për të ndenjur duar kryq dhe mos bër asgjë, ata ende do të merrnin gjysmën trilioni dollarë çdo vit. Nëse ata do të vendosnin të rrisnin asetet e tyre me 5%, në vitin 2028 do të arrinin në $15 trilion. Kjo është një pamje në majtë gishtave gjithë ekonomisë.
Nëse mund të shihni se ku parat hynë dhe dalin për të gjithë ekonominë, është jashtëzakonisht e vlefshme. Tani është koha ta përdorni këtë avantazh për të bërë të dobishëm për qeveritë. Aq të dobishëm sa qeveritë fillojnë të bëhen të varura nga ju. Përveç kompanive publike, në të cilat ka investuar BlackRock si Coca-Cola, BlackRock gjithashtu ka gisht brenda një grupi kompanish private në shumën prej 10 miliarda dollarësh, dhe ky është divizioni kapitalit privat. Por pse është BlackRock pjesë e kapitalit privat? Sepse është vendi ku mund të bëheni pjesë në kompanitë ekzekutive, përpara se ato të bëhen publike, dhe gjithashtu përpara se ato potencialisht të shkojnë në anë, duke i dhënë BlackRock shumë më tepër influencë brenda në këto kompani nga brenda. Imagjinoni sikur të keni mundësi të jeni brenda një makine Tesla, përpara se ajo të jetë publike. Këto janë benefitet e investimit në kapital privat. Investimi kapitalit privat ka qenë tradicionalisht i rezervuar për gigantë si BlackRock, të cilët mund të shkruajnë çeqe miliona dollarësh për kompanitë private, por ana negative e kapitalit privat është se zakonisht parat tuaja nuk janë shumë likuide. Nuk është si tregu i aksioneve, ku mund të shesësh aksionet e tua sa herë të duash. Në këtë rast, zakonisht parat e tua janë mbyllur për vite me radhë, në një kohë që nuk është ideale. Por çka nëse mund të kesh më të mirën nga të dyja botët? Po sikur të mund të ekspozoheshit ndaj disa prej kompanive private më inovative, duke pasur gjithashtu likuiditetin e një aksioni të treguar publikisht, pra këtu vjen kapitali i aksioneve si në sponsor i paguar. Nëse keni dëgjuar për përsëritjen e një truku investimi në pasuri të palueshme, ku blini aksione të lexuara për të ekspozuar ndaj pasurive të palueshme, është e njëjta ide këtu. Por me kapital privat investon në kompani private vërtet novatore si SpaceX, Cooper, Locus, Robotics dhe më shumë në këtë mënyrë. Nëse blini aksionet e kapitalit grumbulluar, do të ishte njësoj si kur ti investonin në SpaceX dhe në të gjitha këto kompani. Përveç se po i vendosni para tuaja në një aksion të treguar publikisht, mund ta shisni shumë më lehtë se sa në kapitalin privat. Sigurisht që kjo ende vjen me të njëjtat rreziqe si çdo investim. Unë nuk jam i këshilltar financiar, por nëse keni pasur dëshirë të keni akses në këto lloj kompanish, kjo mund të jetë një rrugë mirë për ju. Hapi numër 2. Bëu i domosdoshëm për simulimin ekonomik të qeverisë, i përshtatshëm për të kuptuar ndikimin e diçkaje, ashtu si ata do të rrisin normat e interesit për shembull, kjo do të krijojë faktor të ndryshëm të suksesshëm. Ata nuk janë të sigurt se çfarë do të bëjnë ose çfarë do të jetë në thelb. Këtu u hyn grupi këshillues i tregjeve financiare sekrete të BlackRock. Kjo ndarje nuk i sjell BlackRock aq shumë para, por ndarja sekrete është deri tani më e rëndësishme e BlackRockut. Grupi këshillimor i tregjeve financiare bën gjithçka, nga analiza e rrezikut deri tek vlerësimi i aktiviteteve të testimit të stresit për grupe si Banka Qendrore Evropiane, Qeveria e Greqisë dhe sigurisht Rezerva Federale e Amerikës, dhe duke ofruar shërbime që askush tjetër nuk mund t'i ofroj bizneseve të mëdha dhe qeverive. Kështu, BlackRock filloi të grumbullonte shumë vullnet të mirë politik me vendimarrësit më të rëndësishëm në botë. Kjo i mundëson BlackRockut të ketë pothuajse çdo bankë qendrore dhe autoritet financiar kryesor në botë. Vetëm imagjinoni llojin e informacionit të brendshëm që do të keni në majtë të gishtave nëse do të ishit ju ai që ndihmoni bankat qendrore në mbar botën të marrin vendime për recensionin. Major Market rrëzon vendimet për të rritur normat e interesit në norma më të ulta interesi, kështu që ne tashmë e dim se politikanët kanë bërë vazhdimisht tregti të brendshme për këto gjëra në të kaluarën. Është e sigurt të supozohet se BlackRock patjetër i di për të gjitha këto gjëra paraprakisht përpara se të ndodhin, sidomos kur janë ata që i ndihmojnë këta politikanë të marrin vendimet. Sot BlackRock është bërë plotësisht i ngulitur në qeveritë amerikane së bashku me shumë institucione të tjera në mbar botën. Qeveria i kërkoi Blackwater të ndihmonte në organizimin e shitjes së Bear Stream pas krizës financiare të vitit 2009. Ata i kërkuan BlackRock të ndihmonte me programin e kthimit të obligacioneve gjatë Covidit, dhe BlackRock madje ka ndihmuar Vatikanin të rregulloj financat e tij. Pra kur keni hyrë kaq thellë në qeveri, kjo e bën shumë më të lehtë blerjen e politikanëve. Hapi numër 3. Blini vetes disa politikan. Të gjitha këto institucione financiare blejnë politikan që të kontrollojnë ekonominë. Së pari është senatori. Ti ke 10 granata, mund t'i blesh.
kështu që unë mund t'ju jap $500,000 për momentin, pa bërë pyetje, nuk ka rëndësi kush fiton. Ja çfarë duhet të kuptoni për politikën, edhe pse duken dhe tingëllojnë plot fuqishëm në televizion, ta politikanë nuk janë asgjë. Ata nuk kanë ndonjë fuqi reale, ata janë thjesht kukulla. Shumica e tyre ja fillojnë me asnjë lek në xhep. Pra, për të zgjedhur, ata kanë mikun e tyre më të mirë të pasur, donatorë si ju, dhe kur ju i zgjidhni ata, për shembull, shumica e senatorëve amerikan fitojnë vetëm $174,000 në vit. Çfarë do të thonim për politikanët tanë që marrin afërsisht $20,000 në vit? Kjo do të thotë se këto kukulla janë tepër të lehta për të korruptuar. Mendoni për të gjitha ato $500,000. Mendoni nëse gjithçka që ju ofroni atyre ishte $500,000, që është pothuajse 25 fish i pagës së tyre vjetore. Kështu që sigurisht që ata do të përkulen dhe do t'i marrin $500,000 për ju. Është fjalë për fjalë një ndryshim i vogël, kështu që është një marrëveshje mjaft e mirë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka kufizime për kontributin e fushatës, por mos u shqetësoni sepse ka shumë mënyra që një politikan të marrë $500,000 për jush, pa pasur nevojë t'i transferoni ato $500,000. Thjesht duhet të bësh kreativ dhe tani ke politikanët në xhep. Pra, erdhi koha të dyfishosh fitimet dhe të bësh pjesë në arenën e luftës. Hapi numër 4. Unë do t'ju jap një shembull. Rusia e nëherë ka panonet e grurit të Ukrainës. Çmimi i grurit do të rritet. Pra, çfarë do të bëni nëse jeni një firmë tregtare? Momenti që do li lajmi, brenda një milisekondi, ju do të kërkoni të bashkëpunoni me këdo që është furnizues i grurit. Brenda një ose dy orësh, aksionet rriten me shpejtësi maramense. Më pas ti shet dhe sapo ke bër, nuk e di, sado miliona. Kjo është fantastike nëse jeni duke tregtuar në bursë. Paqëndrueshmëria krijon mundësi për të bërë fitim. Lufta është vërtet e mirë për biznesin. Pra, është emocionuese kur gjërat shkojnë keq, apo jo? Në qershor 2023, BlackRock njofton se do të ndihmojë qeverinë ukrainase në rindërtimin e vendit dhe tërheqjen e investimeve private. Por megjithatë, BlackRock tha se do të afronte falas. Ky veprim do ta vendos BlackRock në pozicionin e përsosur për të hyrë në hapa në gjithë të mirat, investimet. Mendoni për këtë. Nëse Ukraina fiton këtë luftë, është e sigurt të supozohet se Amerika thjesht do të hedhë më shumë para në vend për ta rindërtuar dhe marrë përsipër. Por dhe BlackRock do t'jetë në pozicionin e përsosur për të ditur së pari për të dhe për të kapitalizuar. Kjo është arsyeja pse kompani si BlackRock po bën gjithçka në fuqinë e tyre për të vazhduar luftën, sepse sa më shumë dëme do të krijojë lufta, aq më shumë do të nevojitet rindërtim. Ukraina është e mirë për biznes, e dini këtë? E drejtë. Ata nuk duan që konflikti të përfundojë. Nëse zotëroni aksionen e Lockheed Martin Raytheon dhe Boeing, ashtu si që bënë në BlackRock, atëherë lufta është e mrekullueshme për biznesin. Nëse keni kontakte në qeveri që ju thonë se kapanonet e grurit Ukrainës janë hedhur në erë, ose kur Amerika do të sankcionoj gazin natyror ndaj Rusisë në mënyrë që të përfitojë prej tij, atëherë lufta është e mrekullueshme për biznesin. Nëse zotëroni aksione në kompani që përfundimisht do të punësohen për të rindërtuar Ukrainën, lufta është e mirë. Hapi numër 5. Mësojeni dhe përsëriteni, dhe prandaj ju jeni gati, sepse përsëri, nëse gjithçka do të keni bërë gati, është të shihni se si BlackRock thjesht ul dhe i la para tuaja të bashkohen, do të jetë praktikisht e pamundur që dikush t'ju arrijë. Do të vazhdoni të përfshiheni gjithnjë më shumë me qeveritë në mbar botën, ndërsa vazhdoni të ndihmoni ato. Do të vazhdoni të blini më shumë politikan. Do të vazhdoni të merrni uljet e para në investimet më fitimprurse. Dhe do të vazhdoni të përfitoni nga krizat siç ndodhin. E tëra çfarë ju duhet të bëni është të siguroheni që të vazhdoni të veproni në ije, të qëndroni jashtë vëmendjes sa më shumë që të jetë e mundur. Ata nuk duan të jenë lajme, ata nuk duan që njerëzit të flasin për ta. Ata nuk duan të jenë askund në radar. Pse jo? Nuk e di, por dyshoj se ndoshta është sepse është më lehtë të bësh gjëra kur njerëzit nuk mendojnë për të. Po le të flasim hapur. Nëse masa kupton se çfarë po bënit, ata nuk do të bëjnë asgjë për këtë. Njerëzit janë shumë të prekupuar me TikTok për të fituar dhe paguar qirat e tyre. Janë të prekupuar se ku do të dalin këtë fundjavë për të ngrënë darkë. Pra, ky është cikli i jetës. Së pari ju merrni parat, pastaj merrni fuqinë, pastaj merrni gjithçka. Në këtë vend, së pari duhet të fitosh parat,
Pastaj kur të marrësh parat, do të marrësh pushtetin. Kur të marrësh pushtetin, do të marrësh edhe gratë. Kjo është arsyeja, pse duhet të bësh lëvizjet e tua.